Mediat britanike shkruajnë se një shqiptar është burgosur për 10 vjet pasi është kapur me një sasi kokaine që kapte vlerën e 1.1 milion poundëve si dhe armë. Kokaina e pastër u gjet në banesën e 29-vjeçarit Muhamet Qosja, konkretisht nën shtratin e fëmijëve të tij. I riu shqiptar u kap tetorin e vitit të kaluar teksa lëviste me makinë ndërsa pas kontrollit në banesë i u gjet edhe sasia e madhe kokainës. Fillimisht në makinën e shqiptarit u gjetën 23.000 pound cash. Kjo çoi policët që të kryenin një kontroll në banesën e shqiptarit ku u zbuluan më pas se kishte armë dhe drogë. Qosja, i cili e ruante drogën përpara se t'u shpërndante tregtarëve në rrugë, u mbur përpara efektivëve se kishte hyrë fshehur azi në Britani në mënyrë të palishme në vitin 2014 dhe kishte vendosur të merrej me trafik narkotikësh sepse fitonte shumë.